Franci dhe Gjilda kohët e fundit po kaloi një kriz goxhat madhe ndërmjet tyre. Franci është bërë një bishë e vërtet dhe me sa duket asanca ime terapist nuk i bëri punë. Po si kur në jetën e ti të hydi kusht tjetër, do shta duke si një reality show, kur e them, por pasi ta shini se me këtë do i përputhen gjërat bosit ton, do m'jepni të drejtë, ndiqeni. Rëpët, na të zi jetë atë nëtë me burra. Jo, kalo droke, këtej, kalo, a ne, si se këtej, soja, ne, jo, Pablo, këtej. Shë syrë kam lanë i takim me i lepurushe, rëpët, e disi ishë Instagram, o si katë. O, pus, a pus, o, syn i syn. O, lera të botra, si jem klasë. Ishala është dhe live si shtu, rëpët, se po si edhe live si shtu, do të shkojmë në krevat dhe do këndojmë si dy soj, ciu, ciu, njani, ciu, ciu, tjetri, ciu, ciu, njani. O, rëpë të motrat. Si e, si kante. Mund të ulema të se kam pak tërës këtë përme këto. Po jam me klasë mëj. Apo i dokë shoti, hisë e këtë budaliku. Hisë, rilishëm, rilishëm. A e deshëm e dhunë, rëpë? Apo nuk e deshëm e dhunë? Jo, nuk e deshëm e dhunë. Po të putha dorët, mëj. Desha të toja një gjëtë, anë i për për lëfara. Le, rëpë, se sahet fyti. Lërë në tokë? Te këmba jote. Lërë... Jo, jo, lërë, aman të lutëm shumë. A ke blejë shtrejt, apë të blejtë bosit tjetë, më Luj Vuitton. Hajde, mërë, ti hajde, lërë i këto. Ku je, më Gjigande? Tani, unë erdha pak vonë, ke shumë që preti... Ja, më s'ka gjatë dy orë kam që presën, se mërzitë... Nuk është pak, nuk është pak. Po ku je, më i pjeshka për puthër, rëftë, ku je, më? Ku jemi? Mos bëjkë shumë, aman të lutëm. Ku jemi, ti si jo bërë në rapë të sapë kretë. Rapë të sapë kretë, po ja, do të shofim ty. Ta njerë. Unë, rëpë të motra, të jam një djallë me shumë eksperienca njetë, por një vajzë lëpërushe si puna jote, do të doja shumë pranë vetës, tërë. Do të doja? Por. Aman, më në vinë në stikletë, se nuk kam qëpër të themë. Jo, më suvi, rilishëm si në shpitatë, rëpë. Do të vras në njonin për ty të shumë. A shëf jetë si kletë, hiro, hiro, do të vrës të njënë. Jo, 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 aman të lutëm ullu, se më kanë thënë që je pak shu, po të lutëm. Ska zjo, edhe unë kam gjumë për ty që je pak shu, dy këshu, bëjmë një këshu. Po, na e mbush, më na e mbush. Unë ta mbush, bosi, rëmë, se isha emocioni muzikante, se kam gejlë, rëmë, kam një 2-3 vjetë me atë e silten, a e më ka qëra drasat, rëmë. Ta shi mua erdhe këtu që të flasësh për tjetër? Jo, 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 le, varë lesht, efshimat, efshimat. Mund të vazhdosh, të flasësh për vetën tënde. Efshim. Atërë, mësuj diska nga jeta jote, ropta, të pëlqenë makinat? Makinat, po, kujtë nuk i pëlqenë makinat? Range Roveri? Nuk e kam digjuar, por gjërat e luksit përgjithsisht më pëlqenë. Okej, për shembull, krevati me pupla, si kam unë me pupla lepurushi të stazhinuar, të pëlqenë? Në nuk e kam digjuar kur, por që është interesante si shpikje, por më duha të provoj. Po si mës të provosh, po do të provoj bashkëm. E di sa i butë është? Këmë bëjnë këshu puf, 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 puf. Puf, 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 varët nga robi që hip si, përse më... Për shembull, ka rase kur bëm puf, puf, ka rase bëm baf, baf, baf. Edhe si shturëm të... Po, unë i kam gjitha këtë kushtë, po, të shi, bosi Gjigandi ka nevoj për... Gzuar, gzuar. Gzuar, për ushe. Gjigandi ka nevoj për i femër Gjigande pra në vetës, por unë... Më falëse, se e filloj me shisha. I vetë vetëja, rrët. Po, vetë vetëja. Po, s'di nga vetë. Du së t'jesh vetë vetë, do t'a pish me shisha, s'ka zë. Kemi kantinën gati, rrët. Të shi, unë zakonisht jam djallë me klasë, por ka ca pyti që i kam thelpsore njëtë. Në njërë. Për shemull, lësh i pyti që gjithmonë e kam siklet me bëmë e vajzët që takoj, por... Shkrepe! Shkrepe! Okej. Që bënë, moj gjatë? Pa, the shkrepe, moj. Që ki? Jo, shkrepe pistolete, moj, se na autove, moj, what? Të mersh me veshët. Po, pa, dashi, moj, shba refleksin, falë, falë, nuk e shkrepe, moj. Po dridhem. Mosu dridhem. Aman, të lutem. Do të fërkoj? Nuk dua. Mirë. Të lutem, lërë si edhe në mirë për diku tjetër. Falë, falë, falë. Po se ma shba refleks, kur më thonë shkrepe, jam si budal. Kur më thonë shkrepe, e shkrepe nuk e falë. Të pash. Ta shi, të kalujem, më falë, qafsh mu se të televizi i fort zemra votës këllë?
Po. O mraftika. Po, puf, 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 puf. Po do ta bëjmë. Të thash unë, jo puf, puf, do ta bëjmë dof, dof. Tashi, si kishe emrin e? Shqipe i dashur, Shqipe. Jo, s'pyta ke emrin e zinë, si emrin, emrin. Shqipe! Je Shqipe, ke emrin? Shqipe pram, kem djekur. Po, po, po kem djek. E di si e kam unë. Si e ka. Me dy krena. Shqipe me dy krena. Edhe gangster, edhe humorist, nuk ishte rën. Doli bukur. Po, doli bukur. Doli bukur, po kam dhe lek, e vetëm këtë. Ta shi zigande, bosat me lek se vinë, vinë edhe me shumë kërkesa. Kërkesa që ndesha me të pyta është, kam siklet me thonë, rëpt. A je, po, are you firstin? Qama? Më falë se po them anglisht. Are you firstin? Fol si duhet, fol si duhet. Po, po si duhet. Po, fol shqip. Po, ti shoqe, mos na bë presion se shihet bota ngurmas. Po ta them anglisht, a kupton anglisht? A do ta them shqip, po më vjen zor, thash se. Po, thuje më çfarë zor tani flasim, jemi ulur, flasim rehat, pa doreza. Okej. S'kemi as doreza apo gjë? Kam doreza, hajde, hajde. A je virgjë rozigande? Mbesh, po, e kisha latin që... Sa sikleti, të martën dhe të premten, po, kurse ditë të tjera, jo. Sigurisht, sigurisht, s'kishte si do të ndryshë me i sigate si puna jote, se s'lejnë me rënë të, ke përse, hajde, e gëzuar, në përush. Qa ka? Lepurushe. Lepurushe, kam komplimet për vajtë, apo të kishë qëftë jeshtë sërkadhe. Do t'jeshtë sërkadhe. Ta shi, me që ne rëpë të motat e ndjejë se për përputhën e rëpë. Po vërësi se kemi erë pasere një semafor, si da pegon. Po që ti bëjmë semaforit, apo ti grahim? Do ja grahim. Po semafor, pa semafor, e të stuajti. Ne na një për speed rëpë. Ta shi, Lepurushe, unë mendoj që një fjën tonë, ta shëjmë një nivel tjetër. Që nivelli mo? Në katë-katër. Katë-katër? Êshtë dhoma, ku. Dhoma hotelit. Unë thash që do hanim një drek një herë, pas taj... Na vjen krevat, moj! Na vjen krevat! Po që janë këto, moj, që në ditë e parë këshu? Me alti, po, me këto, po, me drogra, gjëra... Nga vjenti, moj, nga vjenti, ku e... Ku e shpërndanti? O, kamarier, na sille edhe një tjetë. Asi gjë nuk do sille kamarieri! Kush është kjo, mo? Po, kjo kush është? Për ti erë, ti misore, prit. O, ti, ti mi, shkrepse, shkrepse ndezur, prit mi. A e që të pytis, tu jam unë. Sekot, sekot. Kush është kjo, Franci? Kjo është The Sexy of Përputhet. Po, kjo, kush është kjo me barë? The Sexy of Convict. Dhe unë të krasoj me një konviktore? Konviktore mi shoqe, po ti ke një 2-3 muaj në treg, dhe të duket vetja e famshme, kam 4 vjetë të tregun, jam qitë nga konviktet unë, pa vjetën të bankomatit ti mua, vajtë, vajtë, pa vjetën, u bërë e ti do vjetën të Francin, për një ditë të mëtë. Ti në konviktet, moj, ti, po qatë, ti e konviktet, ti e konviktet, ti zhullë se konviktet, ti zhullë se konviktet, i ka te, i ka te, i ka te, u ti, moj.